Shkolla nënvjeçare Shaqe Mazreku është një nga institucionet arsimore që u dëmtuarën nga tërmeti fund nëntorit 2019. Godina u shëm dhe tashmë është duke u rindërtuar, ndërkohë që nxënësit e kanë nisur vitin e ri mësimor në një tjetër ambient. Ditën e djeshme, ata janë drejtuar shkollës Jan Kukuzeli për të filluar procesin mësimor. Në hyrjen, nxënësit janë ushtruar protokollit të sigurisë, ndërsa ju shmatur temperatura. Të hutuar dhe të pamësuar me maska, ata janë përpjekur të qëndrojnë larg njëri tjetrit. Mësuesja Ermina Dermani tregon për Adrianet se dita e parë e shkollës ka qenë një eksperiencë re për të gjithë, veçanërisht për fëmijët. Për të gjithë ne, ashtu si për fëmijët, por edhe për ne ishte një eksperiencë shumë e re. Ne sot kemi ngritur grupe pune ku çdo grup kishte përgjegjësitë e veta. Dikush kishte për matjen e temperaturës, dikush kishte për futjen e fëmijëve duke patur largësinë e dur nga njëri tjetri. Por edhe fëmijët, ashtu si dhe ne e patëm goxha të vështirë, po të gjithë së bashku i respektuam të gjitha rregullat dhe mendoj se të gjithë së bashku ja dolëm. Një situatë pazakon, një vit mësimor i vështirë, një sfidë që kërkon jo vetëm vëmendjen dhe përkushtimin e mësuesve, por edhe të prindërve. Puna e prindërve është të merren sa më shumë, të kalojnë sa më shumë kohë me fëmijët e tyre dhe duke kaluar sa më shumë kohë, ato duhet të mësojnë rregullat bazë për t'ia dalë mban. Kemi bashkëpunuar të gjithë me njëri tjetrin, i kemi dërguar rregullat që duhet zbatojë çdo fëmijë kur të vijë në shkollë, por duhet që edhe prindërit së bashku me ne të bëjnë punën atyre. Duke qëndruar sa më pranë fëmijëve, duke i këshilluar për të gjitha rregullat që ato duhet të zbatojnë, si në shkollë, ashtu edhe në shtëpi apo në çdo mjedis publik ku ato ndodhen. Është një vit shumë i vështirë, por është një sfidë shumë e madhe për ne. Mendoj se me bashkëpunimin e gjithëve, prindër, mësues, koleg, fëmijë, të gjithë së bashku, mendoj se me sakrificë dhe me shumë vullnet dhe pasion do t'i arrijmë gjithçkaje. Shkolla nënvjeçare Shaqe Mazreku pritet të rihap dyert në 26 nëntor të këtij viti për 711 nxënës. Deri në përfundimin e godinës, procesi mësimor do të zhvillohet me turne në shkollën e mesme artistike Jan Kukuzeli.